Banka e Shqipërisë shemë shqetësim perspektivën e të kurje të dërgesave valutore nga migracioni. Të ardhurat e migrantëve kanë ndihmuar në ruajtjen e stabilitetit financiar në vend, si dhe kanë balancuar raportin të ardhurash shpenzime. Statistikat për muajt e parë të këtij viti tregojnë se gati 1 në 4 familje shqiptare përfiton direkt para nga migracioni. Por horizonti afatgjat i prurjeve valutore është i turbullt. Analizat dhe vlerësimet tona tregojnë se vështirësitë ekonomike të shprehura në ngadalësimin e ekonomisë, rritjen e papunësisë dhe inflacionit, që kanë përfshirë ekonomitë e vendeve zhvilluara, kanë ndikuar dhe në ecurinë e dërgesave, të cilat për këtë vit janë rritur më pak se periudhat e mëparshme. Studimet empirike të Bankës së Shqipërisë tregojnë se një ndërprerje e këtyre flukseve do të vinte në vështirësi serioze modelin tonë të konsumit. Në vendet e tjera, ndryshimi i sjelljes konsumatore bëri që familjet të mos paguanin dot kredit bankare e të mbanin të njëjtin nivel konsumi, çka solli ngadalësim të ekonomisë dhe krizën financiare. Shqipëria është një vend deficitar, që konsumon më shumë se sa prodhon, por Banka Qendrore po tregohet vigjilente për të parandaluar në kohë ndonjë krizë të mundshme financiare. Të nxitura nga rritja e çmimeve të pasurisë, vlerësimi i qëndrueshëm i lekut, dërgesat nga emigrantët, rritja e shpejtë e kredisë dhe shpenzimeve buxhetore gjatë këtij viti, deficitet e larta korrente janë bërë një fenomen dominues i sektorit të jashtëm. Një rregullim automatik dhe më njëhershëm i tyre do të shkaktonte një korrigjim të kurseve të këmbimit, drejt vlerësimit shpejt të monedhës kombëtare vendse, rënje të konsumit privat dhe publik e përrjedhoi të kurjet të aktivitetit ekonomik në shkallë, sa të gjeneroi krizë sektorit jashtëm dhe potencial për të përhapur në ekonomi duke kërcënuar stabilitetin financiar. Në lidhje me inflacionin, Banka e Shqipërisë parashikon që gjatë muajve në vijim ai të luatet rreth objektivit prej 3%. Megjithatë, për guvernatorin Fullani, kurba e inflacionit mund të rrezikojë të ngjitet edhe më lart, e diktuar nga faktorë të jashtëm, por edhe të brendshëm si rritja e pagave apo një krizë energjetike. Çdo rritje e pagave e këtij lloji nuk do të bënte gjë tjetër vetëm se do të gjeneronte inflacion të ri, duke imponuar një rritje tjetër pagash, e cila nga ana tjetër do të prodhonte përsëri inflacion. Më lejoni që të sqaroj se kjo nuk është rruga e duhur. Deklaratat e guvernatorit Fullani erdhën gjatë një takimi rajonal me temë sistemi bankar nxitës i zhvillimit ekonomik, i mbajtur në qytetin e Kuksit. Krahas bankierëve dhe sipërmarrësve shqiptar në këtë aktivitet ishte i pranishëm edhe një delegacion kosovar, i kryesuar nga guvernatori i Bankës së Kosovës Hashim Recepi. Më herët të dy guvernatorët ranë dakord të bashkëpunojnë në arritjen e standardeve. Kosova si një shtet i ri është i duhur të bërë përpjekjet më vështira që ta gjej vetën në familjen e komunitetit ndërkombëtar, që ta tërsohet në institucionet e ndryshme që janë bepesh dhe në rëndësi për neve. Unë kisha kërku të unisë për i bashkëpunimit tonë shumë të afërt që të kemi mbështetjen përhershme të tillë në personale dhe të Bankës së Shqipërisë. Guvernatorët u ndalën edhe në degën e Fakultetit Ekonomik të Tiranës në Kukës, si edhe në bashkinë e qytetit. U takuan me kryetarin Asana Lilaj. Kuksi po shndrohet në një pikë strategjike për zhvillimin ekonomik të vendit. Autostrada Durrës-Kukës, vepra më e rëndësishme infrastrukturës shqiptare, si edhe aeroporti, tashmë i përfunduar, janë dy kolona të rëndësishme që do mbështesin këtë zhvillim.